Dëgjues të dashur, do të vazhdojmë mëngjesin këtu në Radio Kosovë me mysafirin në studio. Do të flasim sot për një ngjarje të bukur. Nikoqir është Instituti Albanologjik në Prishtinë. Bëhet fjalë për Kongresin Ndërkombëtar Shkencor të Muzikës, ku do të marrin pjesë ekspertë të fushës, të fushave të ndryshme, të disa fushave të muzikologjisë, etnomuzikologjisë, etnologjisë nga disa vende e Instituti Albanologjik do të jetë nikoqir aty, do t'i mbledh bashkë të gjitha ata që do të diskutojnë modalitete në këto fusha. Kam kënaqësinë të bisedoj në këtë mëngjes me zotin Krenar Doli, asistent profesor doktor në këtë institut, etnomuzikolog. Profesor, mirëmëngjesi, mirë se erdhët. Mirëmëngjesi, faleminderit për ftesën dhe për kujdesin. Një ngjarje, të lutem e lëshojmë mikrofonin. Ja, këtu e rregullojmë tani edhe një herë. Faleminderit shumë që gjetët kohë të vini edhe shumë kënaqësi me ju pas me bisedu për ngjarje të bukura si ky i këtij lloji, i këtij kongresi. Faleminderit, faleminderit edhe herë për kujdesin dhe për gjithçka tjetër. I keni mbledhur ekspertë nga disa vende, si e keni menduar mbajtjen e këtij kongresi? Po të them drejtën, ky është edicioni i pestë i kongresit të muzikës ndërkombëtar Rast, po, që është, domethënë, kongresi ka ardhur si rezultat i shumë platformave akademike që shtëpia botuese që është organizatore e kësaj ngjarje të madhe i ka në dispozicion dhe kjo revista Rast është revistë e indeksuar në Scopus, ku ne, me thonë drejtën, së bashku me disa kolegë tjerë nga Kosova, këto 2 vjet e fundit jemi prezent qoftë me shkrimet tona dhe qoftë me paraqitjet tona dhe e pam të udhës që bashkë me organizatorin, që është profesor doktor Hasan Tortop, ta organizojmë edhe nikoqire të jetë Prishtina. Sa mirë. Keni identifikuar në studimet që bëni, çka ka të përbashkët Prishtina me këto qendra tjera, nga këto vende që vinë, që nga Turqia, nga Polonia, Shtetet e Bashkuara, nga Shqipëria, Ukraina, vende tjera? Jo vetëm këto, këto janë vetëm ato që ne kemi definu te njoftimi, po ka dhe studius me renome ndërkombëtare që vinë edhe nga vende tjera. Domethënë, është një platformë mjaft e zhvilluar që si vjetë, si që tham, patëm fatin që dhe ne të jemi nikoqir të kësaj ngjarje, ku ne do të prezantojmë të arriturat tona, po duhet të potencohet fakti që ne së bashku me kolegët, me profesoreshën Reze Kryezeu Breznica, kemi themelu edhe një revistë për muzikën e Kosovës, e kulturën dhe muzikën e Kosovës, që dy numrat e parë vetëm i kemi prezantu. Është një revistë periodike që do të thonë që botohet dy herë në vit, në muajin mars, në fund të muajit mars dhe në fund të muajit shtator, dhe edhe ky kongres është një prej qëllimeve që ne të prezantojmë të arriturat tona. Do të thonë që lidhen kryekëput me muzikën tradicionale dhe muzikën e kultivuar në vendin tonë. Çka thonë kërkimet apo studimet më të reja në këtë fushë në Institutin Albanologjik? Po të them drejtën, ne jemi një grup që nuk kemi, jemi disa që mirren me muzikën e tradicionale, po jemi disa që mirren me muzikën e kultivuar ose me muzikologji. Dhe qëllimi i krejt kësaj pune është që muzika jonë të plasohet dhe të jetë një prej referencave të rëndësishme edhe të studiuesve ndërkombëtar. Ku dihet mirëfilli që gëzojmë një trashëgimi të jashtëzakonshme muzikore, qoftë në muzikë, qoftë në kulturë, dhe qëllimi jon ose misioni jon është që këta ta plasojmë edhe për studiuesit, që edhe ata t'i gjejnë në referencat e tyre, në për bibliografitë e tyre. Ka një interesim nga studiuesit? Pa tjetër që ne jemi vetëm, do më thonë, fokusi jon këto 2-3 vjet e fundit ka marrë, është një ritëm pak më i shpejtuar dhe e shohim që impakti fillestar është shumë shumë i mirë. E me thonë drejtën, fillimet kanë qenë shumë të vështira, sepse ka pas njerëz që nuk kanë ditë, për shembull. Kemi pas telashe në Kirgistan dhe në Azerbajxhan me studius rus dhe me tjerë që nuk e kishin, nuk mushin mu prezantu si Republikë e Kosovës dhe tashmë janë thy do barriera, janë thy do barriera, po me thonë drejtën, është në fillimet e veta edhe. kongresi, domethonë, ne si produkt këtij kongresi, po edhe me revistën dhe të shohim si do zhvillojmë. Po. Qëllimi është të mos ndalet këtu, po edhe në bazë të Sa është interes të shërbejnë këto referenca në arenën ndërkombëtare, sa i përket zhvillimit të fushës së muzikologjisë që ka vendi ynë? Patjetër që për ne është një sfidë shumë me interes kur dihet mirëfilli që kjo tash është platformë mjaft e zhvilluar qoftë në revistat që janë më se të indeksuara, qoftë në Scopus dhe nëpër platforma tjera. Dhe qëllimi edhe joni, edhe i kësaj reviste është që shumë shpejt të futet edhe në këto platforma, që të jetë një referencë shumë e arrirë edhe për studiues tjerë. Kemi bashkëpunim, qoftë me studiues nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës që janë edhe qoftë nga vende tjera që janë, domethënë, mentor ton tek këtij kongresi edhe të revistave që profesor Hasani ka në dispozicion. Po, desha me u ndal pak, zoti Doli, për kërkimet që i bëni ju të rinjt në Institutin Albanologjik. Keni një bazë, besoj të konsiderueshme, që është punuar me vjet aty, një arkiv të pasur. Ju ka mbetur pa kërkuar, ju del diçka e re në terren që duhet ta prekni, ta studioni, ta arkivoni? Pa dyshim që ka shumë për të bërë, do më thonë, duhet të nisemi prej kërkimeve shkencore që kanë bërë paraardhësit tonë, do më thonë qoftë studiues eminent fushës, ne si që e potencut jemi pjesë e degës folklorit, sektorit të etnomuzikologjisë, dhe qëllimi jonë është që muzika tradicionale edhe muzika e qyteteve të mblidhet. Unë fokusin e kam me muzikën urbane dhe jam të punu me ndikimet e muzikës në hang në për qytetet e zhvilluara shqiptare, duke marrë rastin e Beratit, Elbasanit, Shkodrës dhe Gjakovës. Gjakovë, Tu e gjetë pikat e përbashkëta Kanë dhe cila këto është pika të përbashkëta? Normalisht që kanë, se siç dihet kanë jap shumë njëra me tjetrën. Berati na del që është një qytet shumë i konsoliduar, po që për disa çaste nuk ju ka jap ajo Çfarë merita. historie ka? Kur kthehet në histori e Merita edhe ne kemi arrit që të shkojmë deri te shekullit të 18 dhe e gjejmë që muzikantët më të mëdhenj të qoftë Gjakovës, qoftë të Elbasanit, qoftë të Shkodrës shkojnë mbledhin, do më thonë, so ka qenë një qendër e rëndësishme urbane asaj kohe në kuadër të Perandorisë Osmane dhe mbin kontakt edhe me muzikën me atër edhe mbledhin folklor dhe muzikë dhe bin në për qytetet nga vinë. Po. Edhe dol po të shoh ty këtu, doli, a je i këtyre dolëve të Gjakovës? Jam i asaj trungi. Do të thonë atë trung e ke, apo të Shkëlzen Doli, e emra të njohur që vijnë nga jo familje. Është një shtytje tash me një pak më personalen për të studiuar kjo, apo e keni gjenin ju për të kultivuar? E kemi edhe prej babgjyshit që ka qenë pjesëtar i rendit, do më thonë në kohën pas kohës së Mërizës. Edhe qëllimi edhe i prezantimit tim është roli i shoqërisë kulturore artistike Ymëriza në kuadër të rendit, ku dihet mirëfilli që muzika nuk ka pas vetëm funksion argëtues, po ka pas edhe funksion social dhe funksione tjera. Se siç dihet, Ymëriza që të gjithë pasunin e ka shkri për rujtjen, mbrojtjen dhe kultivimin e ahengut shtetit Gjakovës. Nga këto vende që vinë sot në Prishtinë, kush e ka më të vjetrën, ndoshta nga kërkimet që keni bërë, këtë fushë më të zhvilluar? Po janë vende të konsoliduara, do më thonë që shumë, do më thonë janë vende të pranuara në UNESCO dhe që kanë jap një kontribut të jashtëzakonshëm që është janë marrë me trashëgimin jo vetëm muzikore, po në kulturore në përgjithësi dhe padyshim që do të jetë një ngjarje me interes dhe janë këto të arriturat e studiuesve janë më të mirë se ardha edhe pra ne si studiues të ri. A keni vetëm sot punimet edhe nesër? Edhe nesër, edhe Edhe nesër kishte një program të gjerë të gjithë atyre që do të paraqesin punimet dhe kërkimet e tyre në këtë kongres. Sigurisht ju do ta botoni pastaj përmbajtjen e këtij kongresi që do t'ju shërbejë si referencë. Profesor, ju uroj punë të mbarë e ju përgëzoj për gjithë këtë punë që keni bë. Besoj që keni me pas si referencë edhe për student në këto fusha. Ka student të interesuar që bëjnë studime? Jo në masën që duhet që duhet, po nuk është që. Po, them drejtën, kjo është një fushë që kërkon një farë përkrahje qoftë materiale, po, do më thonë hulumtimi, hulumtimi shkencor dhe e shoh që te gjeneratat e reja ka ngecje, po e thamë edhe herë që qëllimi jonë është që t'i shtyjmë, do më thonë. E kemi kuptu si punë misioni dhe qëllimi jonë është që të përcillet edhe te brezi që do të vinë pas nesh. Mbarësi e shumë sukses Faleminderit shumë, faleminderit për kujdesin. Shumë faleminderit kohën për mëngjesin në Radio Kosovë. Dëgjues të dashur, ishim në intervistë me asistent profesor doktor Krenar Dolin, etnomuzikolog. Sot Instituti Albanologjik në Prishtinë mban kongresin e 5, edicionin e 5 të Kongresit Ndërkombëtar Shkencor të Muzikës me një pjesëmarrje të gjerë të studiuesve nga fusha të ndryshme, nga disa vende si nga Turqia, Polonia, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nga Shqipëria, Ukraina e vende të tjera, aty do të bëhen bashkë etnomuzikolog, muzikolog e etnolog për të diskutuar kërkimet më të reja që mund të kenë bërë studiuesit e këtyre fushave.